Përnder të përvjeturit jubilar të formimit të qytetit, Komuna e Ferizajt ka organizuar shumë aktivitete në fush të kulturës shëndetësisë e jo vetëm. Drejtoria e kulturës Gjemile Murati Shabani ka treguar se këto aktivitete kanë filluar me koncertin e grupit Rex, teksa do të vazhdojnë me aktivitete të përditshme në kulturë, sport e rini. Komuna e Ferizajt nga fillimi i këtij viti ka filluar përgatitjet për të shënuar këtë jubilej me shumë aktivitete, me shumë ngjyra. Do të përkujdesmi po ashtu që gjatë gjithë viti qyteti i Ferizaj të ketë një dekorim të veçantë, do të ketë një ndriçim të veçantë me flamuj shtetror, po ashtu me flamuj që do të nderohen ata që vendosën kur themelet e shtetit të Kosovës, do të nderohen dëshmorët e kombit të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Po ashtu, ky vit jubilej do të ketë edhe një brendim të 150 vjetorit të qytetit që është një llogë veçantë reprezentative, që do të identifikoj të gjitha manifestimet dhe ngjarjet unike që do të realizohen gjatë gjithë këtij viti në qytetin tonë. Përpos aktiviteteve të rregullta që realizohen e që do të kenë një përkushtim të veçantë, do të ketë edhe aktivitete që do të mbesin për brezat për gjeneratat e së ardhmes. Komuna e Ferizajt gjatë gjithë vitit 2023 do të ketë atmosferë festive, duke shënuar këtë vit jubilej me shumë ngjarje e që disa prej tyre filluar të realizohen dhe shumë prej tyre dhe janë realizuar, por vlen të veçohet edhe koncerti madhështor që shënoi 50 vjetorin e grupit Iconic Trex, 50 vjet me këngët e Velisa Hitit. Që në kuadër të 150 vjetorit ju kemi kushtuar rëndësi edhe aktiviteteve sportive, e në kuadër të kësaj agjende do të jetë edhe turneu ndërkombëtar i boksit Muharrem Mehmeti për të nderuar boksierin e parë Ferizajas, një aktivitet shumë i rëndësishëm për qytetin e Ferizajt, por do të ketë patjetër dhe aktivitete të shumta rinore dhe në kuadër të kësaj agjende është e përfshirë edhe java e korit me aktivitete rinore të cilat do t'jen nga data 5 deri me datën 9 qërshor. Dhe pa dyshim që në mesin ton do t'a kemi edhe Filharmoninë e Kosovës, ku kori i Filharmonisë e Kosovës do të jep një koncert në qytetin e Ferizaj, por nuk do të mungojnë as shfaqje teatrore, si që është përfshime në këtë kalendare edhe shfaqja teatrore gënjeshtare. Program kulturo-artistik nga ansambli këngëve dhe valëve Kastriotët, grupi folklorik, në këtë vit, sofra tradicionale do të jetë një aktivitet shumë i veçantë për qytetin e Ferizajt. Nuk do të mungojnë as aktivitetet promovuese letrare në bashkëpunim me klubin letrar Derada. Përveç kulturës, aktivitete në shënim të këtij përvjetori do të ketë edhe në shëndetësi. Për gjatë 3 ditëve do të ofrohen shumë shërbime nga mantelbardhët. Fillojmë me datën 13 qershor në orën 8. Bëhet nisja e punëtorëve shëndetësor gjitha niveleve dhe që këmë fës spitalit, institutit këmëtar shëndetit më ndorë, më bashkëpunim edhe me shkollat e mesme të mjekësis që korespondojnë qytetin tonë, edhe shkollat mesme mjekësis publike, po edhe ato që janë private. Me që rast do të bëhet homazh të varrit të dëshmorëve, ku atje do të vendosin kunora, si dhe do të ketë një organizim ceremonial për ndjerë të dëshmorëve. Do të kthehemi ashtu bashkarisht edhe në ora 10:30 në sheshin e qytetit, fillon dhurimi i gjakut si dhe aktivitetit tja qëndësis, si që janë matja shqypjeve e glikemis dhe aktivitetit tjera. Duke vazhduar në ora 13:30 palati Bill Clinton, ku do të ketë aktivitetit sportive prej punëtorëve shëndetësor, edhe futbol, volejbol, ping-pong. Një të në kohë do të shfrytëzojmë rastin të bëjmë shpërndarjen e 50 ndihmave të para për shkollat e qytetit Ferizajës. Një të në kohë ne do të bashkëpunim me drejtorin arsimit, do të mbajmë një kurs për profesorat edukatës fizike për ndihmën që ka nevojë në rast të ipet për fëmijët kur kanë bëjnë me ndonjë shqetësim gjatë edukatës fizike. Në ora 14:30 është një vend shumë rëndësi, do të fillon inaugurimi i ndërtimit të QKMF-s 2 bashkëpunim me organizatën Katar, dhe pastaj në mbrëmje e kemi në ora 20 shpalosjen nga doktor Agim Bytyqi të disa fotove që kanë bëjnë me shëndetësinë Ferizajase. Për të gjitha aktivitetet rreth këtij manifestimi madhështor, komuna ka ndarë 331.000 euro.